Atëherë, un jam dy herë diskomfort në këtë argument, më thënë vërtetën, për dy arsye. E para sepse un mendoj që kjo praktikë që është çelur tashmë ku çështjet e hetimit penal bëhen pjesë e diskutimit publik, refuzoj të marr pjesë. Për arsye puro profesionale. Sepse çdo gjë që del nga ato dosje, del me një qëllim të caktuar, shkëputet nga një kontekst i caktuar për të krijuar një vëmendje të caktuar tek opinioni publik për t'i bërë njerëzit mundësisht fajtor. Kjo është simboli i drejtësisë popullore në kohë moderne. Me këtë drejtësi në këtë jetë, në atë jetë nuk kam përqen kur dakord. Dakord? Tu nuk është falli që është Ben Ahmedaj, po kjo po ndodh me çdo njerëj në Shqipëri. Për turp dhe për faqe të zezë. Në shkelje të hapur të çdo lloj standardi hetimor, kushtetues dhe ligjor. Në dhunim të hapur të drejtave të njerëzit. Kushtetuta e këtij vendi ka rënë në nivelin më mizerabël të mundshëm. Që ti të shkëpusish elemente përsëris të dosjes hetimore, që ka një kontekst caktuar, ajo dosje krijohet në shumë mund. Ato të vëna krijohen duke kryqëzuar të vëna dëshmitar, dokumente, analiza pafund. Ti shkëput vetëm një copë, ja hedh medias, a ah, qenë birë qeni ti pas që pas ke bërë ti. Qohet populli. Populli, kjo popull ka gjyku gjithma. Në këtë popull janë bërë gjyqet. Në emër të popullit, po. Në emër të popullit, kjo popull ka bërë gjyqet të sallat e kinemas. Të Verogjës. Të Verogjës, po. Dhe sot i bën nga shtëpia në kondicionera, ha, në gjon dhe ne këtu, dhe e nxjerr ose të tjerë si puna jon, dhe bën këtë gjë dhe në këtë pikë un jam diskomfort. E dyta me Ben Ahmedajn për 15 muaj kam qenë i tyrez punë dhe sigurisht nuk jam për shkak të betimit në solidaritet, nuk më takon mua që të jem njeriu i ekspozuar, por duhet të them një gjë. Ky person, ashtu siç 98% e të arrestuarve të tjerë që ka sot spaku, nuk arrestohen me një akuzë zyrtare, por arrestohen si persona në hetim. Të merë. Person në hetim, i dashur popull shqiptar, të gjithë mund të jeni persona në hetim. Në Europë nuk ndodh, në Europë nuk ndodh. Të gjithë paperashtim mund të jeni persona në hetim. Po, po kjo nuk do të thotë që jemi në burg. Dhe vite përgjigja unë pse s'flet, po ku të flasin, burg? Qa burnia është ajo? E sakt. Ja, pra kjo është gjithë mua beti. Jo, sepse standardi. Burnia është kur ja ty në qeveri dhe shikon korrupsion, atëre të flasin. Ja ty të prezent, vaj. Po që më duhet ma të rëmë dhe pas në vrejtë. Dhe qënë të mbjede të edhe amës, të prezent, s'le me folë. Me që mu prish një interesat, mu atë një se do flasin. E lem interes, të shi. E vetë më mënyrë, nuk kështë zotëria duhet të fliste. Po të heqë më zotëria. Ajo është burni. Ajo është burni, kur më kanë heqë më dhe pas tani do flasin. Gjithë diskutimi është kjo. Do të rrinë një standard, apo do të rrinë një standard. Dakord jam me këtë. Nuk do të them edhe njëherë. A kjo që po ndodh me drejtsinë po desha dhe amerikane, shqiptare, totalisht. Apo është totalisht, është minimumi i minimumit të nuk e gjeni kërkun në botë. Amerika ajo s'bëhet fjalë. Por po ju them, as te drejtësia në Verhoxhës nuk ka ekzistuar. Do mendoj të ketë pasoja shumë të rënda kjo. Sepse një ditë do ketë pasoja shumë të rënda. Çdo njeri vjen të selektiviteti, çdo njeri që merret si personin e tim, mund të hedhen hekurat. Tlemi e aty brenda, pastaj do, pa kismet, kujtohemi për ne akuzë qik më vonë. Jo më zotëri. Do të adin të gjithë. I arrestuari, bëhet arresti me burg, është veprim flagrant, i fundit fare, ku shteti s'ka më asnjë mjet tjetër. Ka dështuar me gjithë mjetet e tjera. Pastaj të fusin burg. Dhe gjithmonë me një akuzë. Pse me akuzë? Sepse akuza kërkon provë, zotëri. Nuk kërkon lafe. As mua bete kafenesh. Po pra. As denoncime, se me denoncime është hapë çështja e këtij. Me denoncime, po, ka bëj denoncim dikush atë që denoncimi është një opinion. Kë që mos ti rikthehemi, kam dhënë një krye. Po ky është standardi. Dhe që ti vëm, që ti vëm ka pak sa gjë. Ai zotëria ka fol për sa gjëra sot, mua personalisht më ka sqaruar një keq informim që unë kam pas nga media. Në lidhje me privatizimin e gjatë se kohë që është narrativ thua. Jo, më jo, media këtu e ka shpall fajtor atë për atë me indicit e spakut për privatizimin e bukës. Dakord? Me reagimin e fundit. Ky reagim ka hedhë dritë në disa gjëra që nuk i dishim më vonë. Pra ne duhet bëva faqimi. Po, pra, po. Çfarë ka sqaruar pra me këtë reagim? Ka sqaruar që nuk ka pas privatizim, vëlla. Përkundrazi ka pas rivlerësim aksionesh dhe shteti ka mbrojtur aksionet e veta.
Po, kjo ishte në shpjegimin e ti, pa. Po, si është përdorit e tyre? Mirë, nuk jam bëjnë do të gjyxin këtu. Të mbrosh shtetin, po, prit pra tani se jemi në një inversit në situatë krejt tjetër. Dhe duhet t'ja themi këti populli që i bën gjyxin. Edhe këtë anën tjetër të medaljes. Po është popull, ma 200 vete në Facebook. Po jo më t'ja themi edhe këtë muskarënsi, ma këtë 200 vete. Mi, mire, pra të më thonë, si është përdoj e pyra, e shtetit kur ti mbron shtetin. Mund të më thotë dikush të? Ja pra që jemi për para për... Ja pra që do të thotë hetimet jo profesionale. Ja që do të thotë drejtësia e pa drejtë. Ja që do të thotë, ndo është të themun, mbyllë e gojës. Se po e karcenove tjetërin me burg, ati se do të fusë me skeruk tjetë, do ishë burg, edhe po të fliste nga burg, oj dame se kjo i burgosër, tani që me këtë të meremi. Pra relativizon gjë, dhe kjo nuk është normale. Sigurisht që është gjyët i shtrigash. Sigurisht që është sulm politik. Edhe nuk është sulm politik se ka shku ke i lirë meta, ka shku ma betë kotë. Ka shku si që a gjithet e në veri ka drirët, e drodhe t'i e këne, ka shku ma betë kotë të shku. Oke. E në gjitha ma betë kotë. Jo, nuk...